Partia Demokratike vjen të mos pranoj rezultatin e zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit, edhe pse KQZ e certifikoi fitoren e Partisë Socialiste për mandatin e tretë. Partia Demokratike ka denoncuar sot se blerja e votave në qarkun e Durrësit është realizuar nga grupi I socialistëve Ardian Çela I OSHE-s, Lefter Koka, Jurgis Çyrbja, Raman Raja dhe Artur Bushi. Belind Kolliçi, deputeti I ri që pritet të marrë mandatin në shtator, tha sot në emër të demokratëve se në Durrës skema e blerjes së votave ka arritur në 1000 euro për familje. Kolliçi shtoi se Partia Demokratike kallëzoi në SPAK 3 herë para zgjedhjeve ushtrinë me mbi 70 mercenarë të Ramës për blerjen e votës, por SPAK heshti. Beteja jon për të çrronjosur aleancën e së keqes Rama Doshi Rakipi që mban Shqipërinë në vend numëro, nuk do të ndalet derisa t'ia ketë arritur qëllimit. Shqiptarët e ndershëm janë shumica, ata nuk kanë votuar për një regjim kriminal, por kërkojnë sundimin e shtetit ligjor, zgjedhje të lira e të ndershme dhe një qeveri që sjell ndryshimin real të vendit, thot Partia Demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.